momente në jetë që nuk të vret madhimbja, por lodhja me jetu ashtu që shki jetu deri tash. Dhe unë e di këtë pikë, kam qenë një pikë ku nuk kam dasht me jetu ma. Gjosh më ngjes e lodhun, e raskapitun dhe me pyetjen mendjen tane se sa gjatë ka më shku kështu. Ti nuk don me hek dorë nga jeta, ti don me hek dorë nga versioni që ka duru gjithmonë, që ka herë gjithmonë, që ka qesh me zor që tjerët mu një rahat, që e ka shty veten për te limitit vetëm për me i majt tjerët mirë. Dhe prap, kur nuk ka qenë mjaft. Sepse nuk ka qenë kur përgjegjësia jotja ti shpëtosh të gjithë duke e humb veten tane. Nëse sot nuk e njeh veten, nëse nuk të pëlqen personi që je bon nga mbijetesa, nëse ndjen që diçka brenda teje po vdes nga dalë, atëherë mos u frikso. Kjo nuk është fundi, kjo është thirrje për lindje, ashtu ka qenë thirrje për mu para 13 viteve. Nuk jam ajo që isha, po bëhem ajo që zgjedh të jem. Takimi në VR Academy, lindja e identitetit të ri, me datën 26 janar, ora 20. Nëse dhe ti don me rilind, nëse dhe ti don me kriju një verzion të ri të vetës tane, atëherë na kontakton në WhatsApp.